ra të kohë të lartë, do të thonë çka çan tu po. Unë s'kuptova Efin që thoshte këtu, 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 thosh që ka... Jo, dronë po. Jo, dronë po, po kjo është mega dronë. Ka jo super dronë, ka se erdi dronë. Ka se erdi dronë, është foton Belgjik. A është shpa një si e dhe shpër tjenë dronë apo jo? Si, e përvojnë e tjetër që jo, po. Së është dronë kjo. Qafa. Ua. Dalën. Ade, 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 ade. Si po hitë gjojnë ma të shtyti. Paralel farë, eh? E sa bukur, që surprize. Sa surprize bukur. Se gjithë e kjo, pëse qatëm? Për Gjonatanin? Që sa afë kjo? What the fuck? Bukur e shkurim qo, në ajer, ke pasi shumë, nuk i apin. Yeah.